Vaksinimi të gjithë fëmijëve që janë drejtuar shkollave po kontrollohet me rigorozitet nga Inspektorati Shtetëror Shëndetësor. Një fakt të tillë e bën të ditur kryeinspektori i këtij inspektorati në Shkodër Arsida Tyli, e cila shpreh se ISHSH në inspektimet e bëra ka kontrolluar kartelat e të gjithë fëmijëve që janë pjesë e shkollave në Shkodër për të siguruar mbi vaksinimin e tyre. Një rëndësi e veçantë është duke u kushtuar kontrollit të kartelave të vaksinimit për fëmijët që pranohen në shkolla e kopshte. Sipas urdhrit të ministrës numër 630 datë 2/9/2019. Kryeinspektori i Inspektoratit Shëndetësor në Shkodër shpreh se deri më tani ka kontrolle të ushtruara, nuk është bërë ndër ndonjë problematikë sa i përket vaksinimit të fëmijëve. Të gjithë nxënësit rezultojnë të vaksinuar, ndërkohë që këto kontrolle do të vijojnë për të siguruar që të mos ketë asnjë lloj problemi. Jo, nuk ka problematik, deri më tani nuk kemi has problematika në këtë pjesë. Fëmijët pranohen në shkollë pasi kryen kartelat e vaksinimit dhe dosja është për secilin fëmijë. Asnjë nxënës nuk është pranuar në shkolla pa kryer më parë vaksinimin. Krahas 11 vaksinave të detyrueshme, Ministria e Shëndetësisë shtoi edhe një të re në librezën e çdo nxënësi, ndërsa njoftimi është bërë i ditur në të gjitha shkollat ende pa filluar regjistrimet. Dhe tashmë, pasi ka nisur viti shkollor, Inspektorati Shëndetësor ka bërë kontrollet, ndërsa rezulton se në Shkodër nuk ka probleme në këtë aspekt. Vaksina e re e shtuar është rotavirusi dhe shtuar me qëllimin për t'u parafruar me standardet e Bashkimit Evropian.